Kërkesa e përsëritur në për reshta dhe komendeve për dorëheqjen e Ministrës Shëndetësisë, të zakonshme pastaj ato akuza dhe sajesat e bashkangjitura me to, në anë atyre që në shpirtin katran dhe në mundjen sahan, i gëzohem këtyre rasteve për atë lojën e përditshme me nervet e njerëzve që me këtë rast mund të angren në kulme të reja, duke arritur deri në atë fabrikimin kriminal të historisë Kobaltit. Ajo është kriminale, krim më vete. Të mbështetur si për dit edhe nga pompat e kanaleve të ujave të zeza mediatike. Por, çka më takon mua dhe çka u takon të gjitha tyre që janë dhe këtu një pjesë e madhe, si pas shkallës përgjegjësisë, dhe që kanë një rol institucional për të luajtur në mbarvajtjen e punës së shërbimit shëndetësor, dhe në ecurinë e reformave dhe të masave për transformimin e sistemit shëndetësisë, është adresimi sistemik i problematikave, i problematikave të ditura që janë adresuar dhe vazhdojnë të adresohen hap pas hapi, apo i atyre problematikave befasuese si kjo e ditëve të fundit, dhe jo reagimi emocional me pushkatim imaginar apo me dorëheqje iracionale. Dhe mbi të gjitha është identifikimi brenda kuadrit të kësaj problematike i masave që do të ndikojnë në rritjen e përgjegjësisë individuale dhe të vetëdijes kolektive të bluzave të bardha në sektorin publik, ku të drejtat që ju asnjëherë nuk muroni të kërkoni shkojnë bashkë me detyrimet, dhe ku detyrimet duhet garantohen jo vetëm nga ndërgjegja e individve, po dhe nga forcimi i vazhdueshëm i sistemit të funksionimit të sektorit. Drejtësia e bëri edhe një herë punën e vet. Dhe kjo është e mira e vetme asaj të keqe e tronditëse që dolim pa me atë shëmtinë e tmeshme, gjë për cilën unë i përgëzoi prokurorët dhe u bëi thirrje gjykatësve që të mos lejojnë që relativizimin dhe banalizimin e asaj veprimtarie kriminale, siç fatkeqësisht ka ndodhur jo një herë në të kaluarën, kur gjykatës të caktuar e kanë ngrënë turpin me rryshfet dhe kanë nxjerrë të lirë edhe vrasës që duhet ishin brenda sot e gjithë ditën. Ndërsa ne duhet dhe do të vazhdojmë punën tonë, jo vetëm me masat që i paralajmëroi pak më parë Ministria e Shëndetësisë. Ndryshimet e propozuara nga grupi i punës në Ministrinë e Shëndetësisë, i ngritur më një herë pasi morëm dieni për veprimtarinë e grupit keqbërës tek onkologjiku, janë hapa të durë në drejtimin e durë.